Një rrugëtim I këngëve më të mira në 60 vitet e festivalit mbarkumtar të këngës për fëmijë erdhi në natën e dytë të kësaj feste të bukur në Shkodër. Zërat e të vegjëlve dhuruan emocione për të pranishmit, ndërsa bashkë me krimet e reja, risillen në kujtesë ato këngë që bën historinë e festivalit dhe këngës për fëmijë. Kjo tradi që bën bashk artistët nga Shqipëria, Kosova dhe trojet shqipfolse e kthen çdo vit Shkodrën në pik takimin e bukur kulturor. Nata finale do të risjell 20 këngët në interpretim, ndërsa nuk do të mungojnë dy çmimet e mëlla, kënga fituese dhe çmimi në nder të profesorit Kujtimaliaj. Shkodra vulos kështu një jubile të 60 që jo vetëm ka krijuar traditën dhe fizionomin e tij, por e ka bërë festën e fëmijëve të jetë një prej ngjarjeve më të bukura artistike.